E ke përzgjedh LDK si favorit, si favorit, e? Nga këto, në kohën kur ka pas raportime, kur Vetëvendosje u anku, se Vetëvendosje u anku, që ka vjedhë diasporës nga LDK. Nashta edhe ka, s'e di. Ramabaja prapë po e zgjedh favorit e LDK. Jo, po thot jo, se ka skema kriminale, po thot më ka ma e LDK, jo, qysh po mendojnë jo, na? unë po them Sa, pse qysh po ankohen këta? Nuk ka mo kjo tash, kjo LDK kriminale. Nuk pe zgjedh favorit e LDK po, nuk e si di parti çka ka me politike, bo po Ramabaja. individ mbrana LDK-s. Qysh ka me, unë nuk e di qysh ka me dekriminalizu Ramabaja LDK-n, kur Albin Kurti t'ja çon ftesën publike LDK-s parën. Nëse e çon, qysh ki, di, qysh ki me dekriminalizu ti, se ti një herë po të të preferume. Tash e kriminalizove, ti kini hi me dekriminalizu. Ja, ja, A më ja. kupton? Qysh ki me dekriminalizu edhe po koalicionin potencial me Astrit, PDK. Jeka Ki e me thonë është banalizon. koalicioni më i mirë i mundshëm Ramabaj. A di Jeka pse? e banalizon A pse? komplet. A di pse? Po. Sepse kjo është logjika e aparaçikut. Ja, të cilën ja, ti e mbështet dhe e ke. Tash ti ke dështuar në tri mekanizma. Unë s'kom qenë Edhe me aparaçik nismë ke asnjëherë. thonë e bojmë. Ke thonë, tri i paska. Një e bojmë vetë, me 53-4 deputet. Shumë ju se dini s'ka nërë këtë diaspora dhe ylli. Këtë thëshin do zorë me anë me rri 50-shin. S'kesh qysh se qitë ke kërkush. Dhe më këtë votat e diasporës me ja gjuhë vëvës mi thonë. Ko vizion vetë, qysh kish pas qevra me boja. Le të rinumërohen edhe shohim pastaj. Pa 300 njëri numërime janë bërë sa boja ata Ah, kanë që kjo është çështja. kanë orkestrat për diasporë. Çka i votimi diasporë kësh ka të sësh tybe, edhe me post edhe pak këtu. Kanë orkestrat, kanë si kesët e bërllogët. Çashtu i mbledhin, ma mirë i mbledhin kesët e bërllogët e menaxhojnë mbledhin kesët e bërllogët zeza, ndërmarrja pastrimi sa që unë kanë ato të KQZ. Mos bani ai gara, është proces skandaloz. Veç në Kosovë s'ka kërkush guxim me dalë me thonë një proces në diasporë do të mund ndërprej komplet ky votim, se ky votim është i manipulueshëm dhe në të gjitha drejtimet, edhe nga partitë, edhe nga njerëzit, edhe nga Ta Që s'ka pse u rëndësi pa, kjo. Ti këtë i ke ditë. koalicioni me Ti ke- nismën është i kryer. Kur Po e ke unë po vetë ti e ke desha para ma 3 java një muaj ose drejt. O, dar, dar. Para 3 java një muaj. Mundeni Që ta ta lidh bëj Veselin. para- Unë po ti lidhi koalicionin. Veselin. Unë po ti Ja, lidhi nuk ka koalicionin shtat sa vot më drejt. mirë. Vetëm Nuk ka që kjo pse më u mirë se sa. Ore, do të po ti lidhi koalicionin. Veselin, Veselin. Koalicion. A mund të na kallzu pak më shumë? Ja, ku ka kry? Jo, profesori për veti. Kua Me qysha? qetësue me gati qetësue, se po, këtë kushëririt Lidhi koalicionin sa drejt. Unë veç koalicionin po ti lidhi. Është çështje e kryer, ajo ecet përpara, po pse mos të mirren edhe disa deputetë në vetë në LDK? Apo? Ti po do me thonë që kemi marrë Arben Gashin. Me nismën trete. A treti, më duhet që Ti po do me thonë që kemi marrë Shkëmb Manaj. Jo, jo, u bë nën kryetar të Shkëmb do me marrë ti Abdullah Hotin. Ti ai ka shë ëndra çuta Shkëmbin e kanë Ti ke rrahatuar. çka mundesh mi marrë në LDK, ti ke çka mundesh mi marrë në LDK është mas 2 vjetë veç një mundesh me diskutu. Mas 2 vjetë, po jo tash. Lumir. Shkëmbin e kanë rrahatuar. Lumir. Le aty djalin. Nga Sadri, edhe në PDK një mas një 2 vjetë mundi me marrë, po jo si tash. Edhe në LDK potencialisht mundi me marrë një mas një vjete, a dy po kërë jo ki si fjalën? tash. Po s'po du me fol me emra. Dihet kush jam. Këtë Ja. din kush jam. Ja, ja, seriozisht, Po nuk- s'foli me emra kon. Po s'foli me emra, po dihet në PDK kon potencialisht. Mundet mu marr, po jo si tash Sadri. Jo si tash, si ta me pare s'u një blen. Që tash na mjaftojnë tre të nismës edhe një dy a tre të LDK-s. Po, jo, po, pa, e ki, edhe e ki bukur këto, koalicioni i socialdemokratëve. Po. Edhe se ti e beson plotësisht që nisma është Parti Socialdemokrate, për ata e thu.